Me çanta shpine dhe veshje sportive, shumë prej nesh e kanë parë çiftin Ida dhe Marian nga Slovenia të udhtojnë në këmbë në zonat më të bukura të Shkodrës. Ne I takojmë në orën e mesit, aty ku ishte destinacioni I radhës, ndërsa na flasim për rrugtimin e tyre, të parë në Shqipëri dhe impresionet e deritanishme. Është hera jonë e parë këtu, kemi vizituar Shkodrën, me vondo të shkojmë në Theth, çdo rrugëtim e bëjmë sipas hartës, pasi ne nuk I njohim këtë zona, çdo zonë e kemi vizituar në këmbë, na ka marrë rreth një muaj kohë, e kemi nisur rrugëtimin nga Kuksi, më pas në Valbon. Ida tregon se aventurën për të zbuluar rajonin ton e kanë vijuar vitin e kaluar nga Malizi. Na pëlqen shumë kjo aventurë. Vitin e kaluar kemi vizituar Malin e Zi, kemi përshkuar Xhabjakun, Gucin dhe Plavën në këmbë. Destinacioni I radhës është Thethi. Tani jemi në Shqipëri, jemi ende në fillim të rrugëtimit, ndaj nuk e dim se si do të shkojë. Pavarësisht moshës, çifti sloven nuk e ka ndalur pasionin për të udhëtuar gjithë botën. No. Kemi vizituar shumë vende të botës kur kemi qenë të rinj. Tani që jemi pak më të thyrë në moshë, kemi marrë me qetësi dhe po na shijon ky stil jetese. Duhet ta pranojmë që për ne është e vështirë të udhëtojmë me këto bagazhe, por ja vlen. Më pak komunikua me Marianin, udhëtarin e jetës për Idën, I cili me anglishtën e tij modeste vlerësoi eksperiencën e tij në zonën e Shkodrës. Super eksperiencë, më pëlqejnë malet këtu. Ushqimi I mrekullueshëm, por malet janë shumë të bukura. Ida dhe Marian janë një nga turistët e shumtë që vizitojnë Shkodrën në këtë periudhë të vitit. Ata kanë zgjedhur ta vizitojnë në këmbë për të përjetuar edhe më tepër emocion gjatë vizitës së tyre. Mes aventurave të shumta, veçojnë udhëtimin në Shqipëri, si më të veçantin deri tani në jetën e tyre.